ai njerëz që shkini mujt me po, vina hun me anikin pushim për një javë, vina hun Kosovë. Si kena shku javën e por, ditën e por, me njerë aniki usmu. Ata ka posë një virus që këshin posë kejtë Kosovë, kena posë shumë plone bashkë për me bo, shumë vloga me po shumë video bashkë, po, ju edhe në aniki, ko vishë 3 vjetë. Problemi u konë se, u konë një smu, djavëli jam konë një smu tonë, si kena mujt me bo bashkë, që shi kena pa planifiku, po, Çdo plan do t'i ban zote, na si vojna. E, unë e pej që ty nëse në soku mujt me ngjizu, jem të mundu me mundu me bo një vlog bashk. Po ka njëra një kje kohë kryt e këqit në shumë nga gomue. Po dhe këqit kryt zda me vojnë, dhe shka për shamull edhe për u dhe që përshin një pranë qëtë video. Edhe këna me shkumi prej a një kje flok, pak mi regullu. Miu! Po po? Miu! Të gjatë qito? E ka pas këqit kryt nuk shkaj mi hjek flok, nuk e di përshka unë e këm qute njëri ma i fort në qyta për mi hjek flok dhe me më ferizaja një për ma të fort në Kosovë është e tofa hec për shenj i vidi andatën. Shari lë kërë në mulaja, spalaja, mulaja, nike why you jumping at you right. Shari lë kërë në mulaja, all this pussy nuk e so bad my. Spalaja, mulaja, nike why you jumping at you right. Shawty look good in the moonlight. All this pussy make it so by mine. Starlight, moonlight. Nigga, why you trippin', get you right. Shawty look good in the moonlight. All this pussy make it so by mine. Starlight, moonlight. Nigga, why you trippin', get you right. Shawty look good in the moonlight. All this pussy make it so by mine. Feel like I'm destined. I don't need no Smith & Wesson now. Girl, who you testing? Fuck is catching, here's your lesson now. Knifing and testing, taking shots with all your brethren now. Feel like I'm dead, all alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know. Okay, nuk done, it's done, kur it's done, it's done. Ana shtal tut pe njëkër, se volloj top qat njëkër heke vlo se Ko që edhe njëku njës më të pizoj. Nese, në shtotë më në gjesë, në unë më vanë, hej, aniki ka dojnë me bicikëm, dikon, ajde ngojën, qëta është me dojnë me lypë, na përkatojnë ku kam i dhe. Ha? Ku që do hongër? Që në të jetë të hongë nga akullole. Që si do hongër, heqa? He, që kam gjurë. E pëse e bevapë? Ja kam gjurë në gjithët. Më si të rajtë rasekë, ka da qyrin qymi? Qërë muë? O kusë? A më do ka i thole blitës ishka me mëshif një akullori me mëshif. Ej, ej. Hajde, babë, hajde që një pak të gjagji, hajde. E të gjagji pësim të da në babë. Ju pëshin arëgjit i një këcionë në gjagji, më stani? S'kesh më një këcionë. E të kërë në qëtë, të në të shuja. Ku ka të vej? Tërë, tërë. A që ka trokit në derë me baba të? Që ka trokit në derë, atë ojë në në pjok? Trokit në derë, ha? Në në pjok! Nëm! Hajde! Hajde më shlivet! Hajde më shlivet! Po, hajde me njëve! Hajde të ujte na! Hajde! Ani, pa qërë mua ishë në është gjopë? Ishtë të mbush, po që të mbush. Po, të dhejmë dhët, a, për këne me rrisat për të të rrinë. Që e të orë të inë në plok? A, i të orë. A, i të orë. Po të bërë nëmë. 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 Cëllë, cëllë t'ja. Nëse dhe këna morë me babin temë këna shku dikon këtë tjetër, i ka hjek fleo këtina kënojsh, me do të kënojsh të lujtë dhe krejtë. Anek, anek, që isha ku mbrudë qëta anek? Për ti janë që kjo iqe. Pas ka kullori heqë në to, babë. Kena me mund qëtaj. Uja, jo në qësoj në utranë u keqë, që ka gjatë mëre. E, u qëmë. Aja, që. A shkina jetë në e fru. Hajde, hajde. Gjamë po.
Deli Papa. Du hast mir das Idiot. Hey, hey! Ich bin nicht so gut. Ich bin nicht so gut. Ich Wow! Babi. Ja, babi. Alla, në dhe më lënë gjyqit por, ha? Ha, gjysh, ha. Kitë kulejtën. A ne kështë të po gjyqit mësë të ma morë nëj porë e tinca. Kumë be, kumë, nga është, kumë është. Kumë, hajtë kalëzëm kuj kam shifë, kumë. Këdallu? Si kemi ba një kemë përpora mikro kjerët me tyje? Jo, kjerë janë. Jo. Ua, ku nja ke pruti? Gjyshin kjerë rako. Jo, gjyshin. Gjyshin? Gjyshin. Gjyshin të mare. Gjyshin të tje kam pruti. A gjyshin mare. Gjyshin të shnur gjyshin. Ja, ma që pa shnur është. Ta është kam një ti. Ha? Me shku me po sëne. A një kina? Ah, shka e kësha hongër një. Tire i kjerë, një po, kina me hongër qërë se kjo është nësh. Si qen? Shive. Si së. E jo të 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 Bravo.